Parku Arkeologjikul Pjana është njëra nga qendrat më interesante arkeologjike në Kosovë dhe rajonin e gjerë të Kadishullit Ballkanik. Lokaliteti i tij arkeologjik gjendet rreth 12 kilometra në juglindje të Prishtinës, e pozicionuar në tokat që sot i takojnë fshatrave të Graçanicës. Ajo është njëra nga qendrat më të mëdha antike urbane në Republikën e Kosovës. Para erës sonë, me pushtimin romak të Dardanis, ky lokalitet shumë shtresor arkeologjik u zhvillua nga një vendbanim i lashtë Dardan në një qytet tipik romak. Municipio Mulbiana është themeluar dhe urbanizuar nga perandori romak Marcus Ulpius Traianus. Zhvillimin më të madhe ka arritur në periudën në mes të shekujve 3 dhe 4, kohë kjo kur gëzonte epitetin Municipi Ulpianës Madhështore. Ulpiana u shkaturua pothuajse tërësisht nga një termet i fuqishëm në vitin 518. Perandori Justiniani i Madh e rindërtoi, por edhe riemëroi qytetin nga Ulpiana në Justiana Secunda. Qyteti i fortifikuar i Ulpianës kishte një sipërfaqe prej 35.5 hektarësh. Në pjesën lindore të saj gjendet kastrumi, garnizon fushor i fortifikuar që mbulonte një sipërfaqe prej 16 hektarësh. Tani, municipi Ulpiana, Justiana Secunda, është në mbrojtje të përhershme ligjore.